Mirëmbrëma të gjithëve nga Radar. Në vijim do të ndjekim në minutat informative të këtij edicioni informativ në ekranin e ABC-s gjithë zhvillimet e kësaj tente. Do ta nisim me konferencën e jashtëzakonshme që ka mbajtur një orë përpara ish kryeministri Sali Berisha, i shpallu non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i cili në këtë qëndrim që ka mbajtur sot për mediat ka deklaruar se do të ngrejë një padi për shpifjen ndaj sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken. Ai ka thënë se ka udhëzuar avokatin e tij në Francë që të nisë më njëherë procedurat për gjyqin. Berisha ka përsëritur se nuk ka kryer asnjë afer korruptive dhe se nuk do ta lërë mandatin e deputetit. Nga ana tjetër, deputetët socialist kanë kërkuar që Berisha të vendoset në hetim nga SPAK. Për herë të parë në vend dënohet me burg një nga funksionarët më të lartë të drejtësisë në Shqipëri, bëhet fjalë për ish prokurorin e përgjithshëm Adriatik Lalla, për të cilin gjykata e posaçme sot ka vendosur 2 vite burg. Ai u shpall fajtor për akuzën e mos deklarimit të pasurisë, gjithashtu Lalla nuk duhet mbaj funksione publike në Shqipëri për një periudhë 5 vjeçare. 15 vjeçari që nxori në pritë Ndrit Mustafa në Shkodër ka dëshmuar në polici se vrasës i tij është Ibrahim Liçi. Ai ka rrëfyer se i kërkoi ndihmë viktimës për hashashin në zonën e Livadit, aty ku e priste Liçi, i cili pasi e ka qelluar me armë edhe në fytyrë, i ka thënë qofshi xhenetit. Autopsia e kryer për Armando Maradonën ka ndryshuar totalisht pistën e hetimeve mbi vdekjen e tij. Mediat argentinase kanë raportuar së fundmi se legjenda e futbollit u braktis nga ekipi i tij mjekësor. Nën akuzë për vrasje me dashje do të jenë 7 mjek, të cilët rrezikojnë një dënim sipas ligjeve të Argentinës nga 8 deri në 25 vite burg. Ndërkohë, punimet e projektit të bypassit pranë Apollonisë kanë zbuluar së fundmi një varez antike dhe poshtë saj edhe një furrë për prodhimin e qeramikës. Mendohet se kjo varez i përket shekullit të 3 përpara erës sonë, ndërsa gërmimet janë i jashtë territorit të qytetit antik. Do ta nisim më njëherë radarin sot për të mësuar çfarë ka ndodhur me konferencën e jashtëzakonshme për mediat që mbajti rreth një orë më parë në orën 18:00 ish kryeministri Sali Berisha pas vendimit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës një ditë më parë ku ai u shpall non grata. Ai është hedhur më njëherë në kundërsulm, duke mos pranuar akuzat për korrupsion të ngritura nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, përkatësisht nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Berisha ka deklaruar se ai po përgatit një padi për shpifje për sekretarin e Shtetit Antony Blinken. Ai ka deklaruar gjithashtu se ka udhëzuar avokatin e tij në Francë që të nisë më njëherë procedurat për gjyqin. Ndjekim në vijim pjesë nga deklarata e kryeministrit Berisha. Kam udhëzuar avokatin tim në një vend neutral dhe të respektuar, siç është Franca, që të ngrej ndaj Zotit Blinken një padi direkte për gjykatën korreksionale të Parisit për shpifje publike. Një vendim ky i pa parashikuar ndonjëherë në jetën time. Një admirues i pa kufishëm i vendit të madh të lirisë, aleatit më kryesor të kombit shqiptar. Por, zonja dhe zotëri, çështja e dinjitetit është çështja më thelbësore e njeriut. Në qoftë se i prek tjetrit nderin dhe dinjitetin, ti e çvlerëson atë për veten e tij, familjen e tij, miqtë e tij dhe komunitetin ku jeton. Kur pas 8 vitesh i larguar nga drejtimi, më shkelmohet me nëpërkëmbet dinjitetit dhe nderim, unë detyrohem të normal një akt të tillë, kategorikisht jo, si një akt ndaj Shteteve të Bashkuara, për cilat u shqejtë të njëjta ndjeja në mënyrë konstante, por ndaj një njeriu i cili pari shtuar asnjë provë, asnjë fakt, asnjë argument.
ka renditur akuza që si ka renditur kush kur nga i beje, edhe kundërshtart me të egrë. Në qofë se sekretari shtetit do të paraqiste prova, do të konsideroja çdo gjë, natyrisht jo të montuara, jo prova të montuara në Tiranë tek zyrat e Diramës. Të ishin disa pjesë të shkëputura nga gjithë deklarata që ish kryeministri Sali Berisha ka mbajtur sot për para gazetarve në hotel Rogner. Aty ka qenë sigurisht gazetari që ndjek zhvillimet e Partisë Demokratike, Eugene Mustafaraj. Eugene, përshëndetje. E ke ndjekur edhe konferencën për shtyp të, ose deklarimet të ish kryeministri Sali Berisha edhe pjesën e përgjigjes së pyetjeve dhe interesit të gazetarve. Çfarë mund të më shkëpusësh, nëse mund të më thuash diçka më tepër? Dhe mbi të gjitha, si të zhdukur ish kryeministri Berisha? Ka qenë ai i qetë apo ka qenë i tensionuar? Në fakt ka qenë një nga daljet të rrallat të ish-kryeministrit Sali Berisha që nga koha që ai është tërhequr nga politika aktive, kujtojmë në vitet 2013 zoti Berisha filloi një traditë pas lënjes së mandatit të tij si kryeministër të bashkëbisedimeve me gazetarët, ndërkohë që ishte pikërisht një çështje kaq e rëndësishme, një çështje kaq sensitive edhe për vetë atë personalisht, kujtojmë se disa herë gjatë deklaratës së tij dhe komunikimit me media e përmendi faktin se sekretari amerikan i shtetit ka prekur nderin e tij, ka prekur le të themi atë që ka qenë më rëndësishme për të karrierën e tij politike dhe mënyrën se si ai e ka ndërtuar gjithë aksionin e tij politik në vendin tonë, ndërkohë që nuk ka hezituar të mbrojë edhe le të themi familjarët apo edhe bashkëpunëtorët e tij, të cilët ka kujtuar se për ta nuk ka padi penale, ndonse ka shumë akuza publike. Ish-kryeministri Berisha ka qenë i qetë, është përpjekur që gjatë konferencës së tij të jetë shtrëruar se takon gjithë pyetjeve apo interesit të mediave. Ka pasur ndonjë pyetje të cilës nuk i është përgjigjur? Eugene, ka pasur ndonjë pyetje të cilën ai e ka anashkaluar apo ka refuzuar të përgjigjet? E vetmja çështje për cilën zoti Berisha refuzoi që të jap një shpjegim lidhe me kostot financiare, se kush do t'i paguaj kostot financiare të procesit të ti, por me interes do të theksoje se është fakti se pavarësisht një çështje të tillë, zoti Berisha ka deklaruar se do të vijojë të jetë i angazhuar në Partinë Demokratike, do të vijojë të jetë i angazhuar dhe nuk do të jap dorëheqje, nuk do të dorëzojë mandatin e tij të deputetit. Unë e kam pyetur zotin Berisha nëse fakti që në grupin parlamentar të Partisë Demokratike do të jetë një person i shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, a do ta vendoste Partinë Demokratike në pozitë, dhe zoti Berisha më është përgjigjur që demokratët nuk duhet të ndihen në pozitë për proceset të cilat janë të montuara në zyrën e ish kryeministrit Rama dhe janë të pabazuar në fakte. Dhe pikërisht për këtë arsye, zoti Berisha ka kërkuar që të jenë të gjithë dhuruar dhe të presin një proces gjyqësor që do të zhvillohen në një vend neutral si do të jetë Franca. Zoti Berisha e theksoi se ai e ka të pamundur që të jetë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës pas vendimarrjes së marrë nga Departamenti i Shtetit, dhe për këtë arsye do të kërkoj që procesi gjyqësor do të ndaj ti dhe akuzat sekretari amerikan i shtetit ti depozitoj dhe ti faktoj në një gjykat të Francës. Gjithashtu, zoti Berisha i ka sugjeruar Partisë Demokratike që pavarësisht vendimarrjes që Shtetet e Bashkuara, Departamenti Amerikan i Shtetit, sekretari Amerikan i Shtetit kanë marrë ndaj personit të ti, i ka kërkuar Partisë Demokratike që të vijojnë të mbajnë marrëdhëniet të shkëlqyera me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të vijojnë aksionin e tyre politik. Nëse një vendimarrje e tillë është bërë për të dëmtuar personin e tij apo për të hapur rrugë një bashkëqeverisje midis Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike, zoti Berisha ka deklaruar prerë se një marrëveshje midis Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike do të ishte shkatëruese për vendin dhe ka kërkuar që të mos shkohet drejt një rruge të tillë. Ka pasur në fakt interes të madh të medias sa i takon
çështjeve që apo mënyrës se si do t'i përgjigjej zoti Berisha një vendimarrje kaq të rëndësishme dhe kaq të rëndë për personin e tij, por zoti Berisha është kujdesur të theksojë se disa herë se ai do t'i shkojë deri në fund një çështje që lidhet me nderin e tij personal, nuk ka ndërmend të tërhiqet në politika dhe ka deklaruar se jo një mandat, por do të vijojë të kërkojë mandate nën logon e Partisë Demokratike. Të kuptoj, ndërkohë e ka sqaruar ish kryeministri Berisha pse kjo padi po bëhet drejt për drejt në mënyrë nominale kundër sekretarit të Departamentit Amerikan të Shtetit Anthony Blinken. Do të thënë, a është kjo një çështje personale e Berishës me sekretarin Blinken? Zoti Berisha e sqaroi edhe këtë çështje duke theksuar se padia po i drejtohet apo po paditet personalisht sekretari për i Departamentit Amerikan të Shtetit, për shkak se sipas zotit Berisha ka qenë pikërisht ai që ka shfrytzuar postin e tij në krye të departamentit si sekretar i Departamentit Amerikan të Shtetit për të paditur dhe për të renditur një sër akuzash i cilsoi zoti Berisha të pabazuar në fakte për të dëmtuar qëllimisht personin e ish kryeministrit. Dhe për këtë arsye padia, tha zoti Berisha, i drejtohet personalisht zotit Blinken. E kuptoj, ndërkohë, a ka pasur një sqarim apo një variant të ish kryeministrit Berisha përse ky vendim tani dhe cilat mund t'jen shkaqet apo prapaskenat si pas ti të këti vendimi? Arsyet, po themi. Në fakt, zoti Berisha ka theksuar se të shumta mund t'jen aludimet se përse është marrë në një moment të tillë ky vendim, por më shumë se sa për gjetur arsyet, tha zoti Berisha, jam kujdesur që të çoj në vend nderin tim, i cili më është cënuar rënd, ka theksuar ish kryeministri. Në fakt, unë e kam pyetur edhe për një frazë në të cilën ne kemi raportuar sa i takon konstatimeve që Departamenti Amerikan i Shtetit ka bërë ndaj ish kryeministrit Berisha, duke akuzuar këtë të fundit se ka ndërhyrë për proceset të rëndësishme gjyqësore sa i takon alatëve të tij. Zoti Berisha ju referua dy alatëve të tij, zotit Mediu dhe zotit Meta, në dy procese të rëndësishme gjyqësore që ka pasur gjatë qeverisjes së tij. Zotit Mediu ju referua gjatë kohës që ka qenë ministër i mbrojtjes dhe ka ndodhur incidenti me Gërdecin, ka deklaruar se i kam kërkuar këtij të fundit që t'i jap të lërë imunitetin e tij dhe të jetë në duart e drejtësisë për të hetuar, dhe tha se unë në këtë mënyrë nuk kam cënuar apo nuk kam ndërhyr në sistemin e drejtësisë, dhe gjithashtu edhe në rastin e zotit Meta ka theksuar se edhe kur ish zëvendës kryeministri Meta ka qenë në kabinetin e zotit Berisha, edhe në këtë rast ai nuk ka ndërhyr për të ndikuar tek drejtësia sa i takon funksioneve që zoti Meta ka patur në atë kohë apo për të ndryshuar pozitat e tij. E qartë. Kush ka qenë prezent në sallën ku është mbajtur konferenca për shtypë? Kam fjalën përveç gazetarëve nga figurat e Partisë Demokratike që në një farë mënyrë mund ta kenë mbështetur Berishën në këtë moment të vështirë mbase pas shpalljes në ngrata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe si është pritur ai? Në fakt, zoti Berisha ndonëse nuk kishte, le themi, një njoftim për të ftuar njerëz në sallë, ka qenë i shoqëruar nga 10-ra, po themi, simpatizantë, të cilët edhe në përfundim të konferencës së tij me median kanë mbrohuritur emrin e tij dhe kanë shoqëruar deri në dalje nga Hotel Rogner, ndërkohë që ka theksuar se përgjatë 24 orëve të fundit ka marrë mira dhe qindra telefonata nga ish bashkëpunëtor të tij, përfaqësues të Partisë Demokratike, aleat të tij dhe persona të cilët kanë bashkëpunuar me të, duke mbështetur në atë që edhe vetë ai e cilësoi një moment të vështirë për jetën e tij politike dhe për atë që ai ka investuar në jetën politike, duke e theksuar disa herë se me vendimarrjen e sekretarit të Departamentit Amerikan të Shtetit është cënuar rënd nderi i tij, për të cilin tha se do të shkojë deri në fund. E qartë, do të presim çfarë do ndodh më tej, çfarë komentesh do të ketë në politikën shqiptare, por edhe kur pritet të nisë ky proces nga zoti Berisha apo të paktën nga përfaqësuesi i tij ligjor, avokati, i cili në mos gaboj është një avokat francez apo jo?
Po, është një avokat francez, edhe procesi do të zhvillohet në Paris. Zoti Berisha ka deklaruar se do të jetë vetë në të gjithë seancat gjyqësore që do të zhvillohen dhe pret që më njëherë sa po padia apo procesi gjyqësor të nisë të bëjë njoftimet përkatëse për të përsëruar këtë çështje. E kuptoj. Mirupafshim Eugene. Faleminderit për raportimin. Isha me Eugene Mustafaraj, ndërkohë që reagime sigurisht ka pasur sot në lidhje me vendimin e Departamentit Amerikan të Shtetit, kanë qenë deputetët e Partisë Socialiste që kanë folur mbi këtë vendim që shpalli non grata ish-kryeministrin Sali Berisha. Ata u shprehen se qëndrimi i Washingtonit ka qenë i qartë, ndërsa kanë kërkuar që tashmë Berisha të vihet nën hetim edhe nga autoritetet shqiptare, përkatësisht nga SPAK. Socialistët nuk e anashkaluan vendimarrjen e Departamentit Amerikan të Shtetit për të shpallur non grata Sali Berishën. Kreu i grupit parlamentar socialist, Tauland Balla, i kërkoi kolegëve të tij që t'i kursejnë ngjyrimet emocionale për një deklaratë që i thot të gjitha. Le ta lëm aq të bukur si është vendimi i sekretarit, dhe të mos hym në asnjë lloj komenti dhe në asnjë lloj nuance të atij vendimi, sepse është aq i bukur siç është ai vendim. Për Ballën, vendimarrja e SBA duhet të jetë sinjali fort për institucionet e drejtësisë për të vepruar. Janë çështje që i takojnë drejtësisë dhe drejtësia aktualisht ka të paktën nga ajo që është bërë publike. Unë jam një prej atyre personave që kam dërguar një kallëzim në prokurori për korrupsion ndaj Sali Berishës dhe shpresoj që drejtësia të bëjë detyrën e vet pas një lloj ndërhyrje politike. Në pandshmëri të plot, Elisa Spiropali nuk e mori në konsiderat këshillën e Ballës, duke e komentuar kështu deklaratën e Departamentit Amerikan të Shtetit për Berishën. Keqardhje që Sali Berisha hyri në jetën e ndryshimeve demokratike të Shqipërisë me vendosmërinë e një shqiponje dhe po deli turpëruar, shoqëruar nga krokama ndjella keqe korbasht zinj. Në shënjestrin e Spiropalit ishte edhe Lulzim Basha. Vetë reagimi i Lulzim Bashës që duket si shkruar me bojën e Sali Berishës dhe dorën e ti, është prova se Sala dhe Luli janë dy krijesa simbiotike që vështirë se gjallojnë pa njëri tjetrin jashtë pengmarjes reciproke. Qëndrimet e socialistëve në kuvend për vendimarrjen e SBA për Berishën u diskutuan gjatë pikës së rendit të ditës. Për traktatin e bashkëpunimit me SBA, për të ekstraduar të gjithë personat që kanë kryer vepra të rënda penale në Shtetet e Bashkuara. Do të mbetemi tek politika këtë herë me lëvizjet edhe qëndrimet e Partisë Demokratike. Është grupimi për Partinë Demokratike që i ka kërkuar së fundmi kryetarit Partisë Demokratike Lulzim Basha që të shtyjë zgjedhjet për kreun e partisë. Ish funksionarët e lartë demokrate konsiderojnë të pamjaftueshme kohën që kandidatët të bëjnë fushat. Pavarësisht kësaj kërkese, në një mbledhje të zhvilluar para ditën e tejtës, grupimi për Partinë Demokratike dakordsoi dy emrat që do të hyjnë në garë për kreun e Partisë Demokratike. Ish zëvendës ministra jashtme Edith Haxhi dhe kreu i Partisë Demokratike në Kukës Ipsen Elezi do të jenë dy kandidatët që do të garojnë përballë Lulzim Bashës për kreun e PD-s në 13 qershor. Deri në këtë të shtunë, Partia Demokratike do të presë kandidaturat në garën për kryetar, ndërkohë që të dielën do të mblidhet kryesia për të miratuar kandidatët dhe për të përcaktuar modalitetit për nisjen e procesit të votimit. Paralelisht me përgatitjet që po bëhen në Partinë Demokratike për zgjedhjet e 13 qershorit për kryetarin e ri të kësaj partie, në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve vazhdon procesi i ankimimeve të partive opozitare dhe i shqyrtimit të këtyre ankesave. Sot në Mosgaboj është pranuar një kërkesë Lëvizje Socialiste për integrim për rinumërim në qarkun e Beratit për 114 kuti, por Esiona Ekonomi është në KQZ dhe vazhdon të jetë akoma, do të na sqarojë me detaje çfarë ka ndodhur sot dhe çfarë është ndodhur në këto momente në lidhje me ankesën e Lëvizje Socialiste për Integrim. Esiona, të përshëndes. Lëvizja numërimi vazhdon, por drejt tani nga shifrat e konstatuara nuk ka lajme të mira në fakt për LSI nga qëllimi i saj për të gjetur vota që mund të sigurojnë asaj mandatin. Siç ju e thatë, janë hapur 114 kuti, janë urdhëruar nga kasa të rinumërohen këto kuti, por deri më tani janë numëruar 34 kuti, nga të cilat rezulton që LSI-ja ka fituar vetëm një vot që padrejtësisht ishte shpallur e pavlefshme për të, ndërkohë që nga rinumërimi rezulton që Partia Socialiste të ketë humbur
14 vota, Partia Demokratike të ketë humbur 7 vota dhe LSI-a të ketë fituar vetëm një vot. Pra bëhet fjalë për vota që janë konsideruar të vlefshme për PS-n dhe për PD-n, por që rivlerësimi i kasit i konsideruar ato të pavlefshme dhe një vot për LSI-n që ishte konsideruar e pavlefshme nga numërimi i parë, por kësaj herë kasi e konsideroi një vot të vlefshme. Nga bilanci deri tani, në qoftë se në mëngjesin e kësaj dite LSI-si duheshin 77 vota për të fituar mandatin, nga ngushtimi i tanishëm i këtij rezultati, LSI-s i duhet të gjejë të paktën 72 vota për të fituar këtë mandat. Siç e thash, janë numëruar deri më tani 34 kufi nga 114 që janë vendosur të hapen dhe numërimi do të vazhdojë nesër. Ka gjasa që me sa kuti kanë mbetur, me sa vota kanë brenda këto kuti, LSI ta arri objektivin e saj për të marrë një mandat në qarkun e Beratit me procesin e ri numërimit? 23, 49, 91. Nga përqindja deri tanishme, shifrat nuk janë optimiste në raport me LSI, por nuk mund paragjykuar pasi kutit të tjera mund të kenë probleme më të telluara. Këto kuti që janë hapur deri më tani kanë diferenca dhe lëvizje shumë të vogla në favor të njërës apo në disfavor të tjetrës, por nuk dokumentojnë abuzime aq të mëdha apo tjetërsime aq të mëdha të bëllëgjet e zgjedhjeve sa mund të na bëjnë të presim një kalim mandati nga Partia Socialiste në favor të LSI-s. Pra deri në këto momente këto kuti jo nuk japin një pritshmëri për një fitim mandati nga LSI-s, por duhet parë me durim deri në fund, kur siç e thash, janë numëruar vetëm 34 kuti nga 114 që janë planifikuar të hapen, një pjesë sot dhe një pjesë nesër. Ndërkohë, me që jemi bashk, në çfarë faze të procesit të ankimimit është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, përkatësisht Komisioni për Sanksionet edhe Ankesat? Edhe sa ankimime janë për të shqyrtuar akoma? Deri tani janë mbyllur 3 qarqe, ndërkohë që janë 9 qarqe ku betejë politike e ankimimeve është më e madhe, përfshi këtu PD-n dhe LSI-n kryesisht, pasi ka kandidat pavarur të tjerë që kanë bërë ankimime, por kemi shqyrtuar vetëm 1/3 e qarqeve që janë ankimuar. Dhe duke marrë në konsiderat që gjitha këto betejë do të shkojnë edhe në kolegjin zgjedhor, do të doj të paktën siç bën llogaritë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që muajin maj, po edhe muajin qershor ta kalojmë në proces ankimimi derisa në fund Komisioneri Shtetëror i Zgjedhjeve të mund të shpërndajë rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve dhe pasaj të kalojë në fazën e dytë që është faza për të dhënë nominalisht deputetët të rinj mandatet ku fillon edhe po themi procesi ku zoti Rama dhe zonja Kryemadhi, të vetmi që kanë fituar 2 mandate njëkohësisht, të duhet të zgjedhin se ku duan të përfaqësohen në parlament. E qartë, falenderoj për gjithë informacionin, shpjegimin me detaje, çfarë ka ndodhur sot dhe në çfarë faze është procesi i shqyrtimit të ankesës Lëvizje Socialiste për Integrim, përkatësisht rinumërimi për 114 kuti të qarkut të Beratit. Isha me Sion Akonomin, do të vazhdoj më tej me të tjera informacione që na kthejnë përsëri në aktualitetin në vend dhe na çojnë në lajmet nga Kronika. Gjykata e Lezhës ka dhënë masën e sigurisë arrest me burg pa afat për 4 nga të arrestuarit të cilët akuzohen se abuzuan seksualisht për disa muaj me radhë me një vajzë 15 vjeçare, ndërsa për 17 vjeçarin togat e zeza kanë caktuar masën e sigurisë arrest me burg për 30 ditë. Në sallën e gjyqit asnjë nga të ndaluarit nuk ka pranuar se ka patur komunikim me të miturën dhe se nuk kanë kryer marrëdhënie me të. Ata kanë mohuar kategorikisht akuzat e ngritura në këto ditë. Abuzimet mendohet të kenë nisur në muajin janar të këtij viti. Vajza e mitur është shoqëruar shpeshherë me 17 vjeçarin me iniciale AG. Ky i fundit e ka detyruar që të kryej marrëdhënie seksuale dhe më pas shokët e tij kanë bërë shantazh duke i thënë që e kanë filmuar. E mitura së bashku me prindrit vendosi që ta denoncojë rastin 3 ditë më parë. Bëm kështu një rishpjegim të kësaj situate, ndërkohë që këto janë lajme me të cilat ne ju kemi njohur gjatë ditëve të fundit që në momentin e parë që ky lajm u bë publik. Një tjetër ngjarje e rënde ditëve të fundit është në hetim në Shkodër i miturit dëshmitar në vrasjen e Endri Mustafës ka deklaruar se Endri Mustafa u ekzekutua nga Ibrahim Liçi i cili është në kërkim ndërkohë nga policia. 15 vjeçari ka shpjeguar se i ka kërkuar ndihmë Mustafës për të transportuar 150 rrojnë kanabis në zonën e Livadheve në qytetin e Shkodrës sipas të miturit. Kur kanë mbërritur atje, Liçi e ka qelluar disa herë dhe është larguar më pas me një motor. 15 vjeçari akuzuar si bashkëpunëtor në vrasjen e Endri Mustafës, në dëshminë e siguruar nga ABC, ka thënë se autori i ekzekutimit është Ibrahim Lici, i cili është në kërkim.
I mituri Ergysmë ka sqaruar se kishte mbjell bashkë me dy shok në livadet pranë vendit të quajtur Gropa e Skavatorit në Shkodër 150 rënë kanabis. Për transportimin në banesën e ti, i kishte kërkuar ndihmë Mustafës. Ky i fundit i premtoi se do ta ndihmonte dhe do dilte nga banesa e ti, kur i miturit i dërgonte foto në një kali në Instagram. Endri Mustafa mori foton rreth orës 21:30 të datës 15 maj. U takuam pas banesës së Endrit. U nisëm në këmbë drejt livadit, duke kaluar rrugën e bypassit. Kur u kthyem te Gropa e Skavatorit, ku unë kisha Ashashin, Ibrahim Lici doli me armë në dorë. Ai qelloi drejt Endrit. Endri u shtri në tokë dhe i tha: "Aman mos më vrit pash Zotin, se kam fëmijë." Lici e qelloi përsëri, madje dhe në fytyrë, duke i thënë: "Qofshi xhenetit." Më pas, Ibrahim Lici u largua me një motor, ndërsa unë ika me vrap për në shtëpi. 24 orë më pas, Ingrid Mustafa raportoi në polici për zhdukjen e bashkëshortit. Ajo ka treguar se kontaktin e fundit e ka pasur me 15 vjeçarin. Pas zgjedhjes të trupit, policia arrestoi të miturin Ergysmë. Në dëshminë e saj, Ingrid Mustafa ka treguar se nëna e viktimës e paralajmëroi të mos shoqërohej me 15 vjeçarin, pasi ai mund ta nxjerrte në prit. Endri prej disa kohësh ishte shpallur në kërkim për fajde. Erdhi në shtëpi në 13 maj, ditën e Bajramit. Një ditë më pas në oborrin e banesës, erdhi fqinë ynë, Ergysi. Bisedoi me Endrin për t'i shitur një qingj. Pas dite 15 vjeçari, solli qingjin dhe parat ia dha nëna. Endri nuk doli më nga banesa, po më tha se i kishte ngelur në mendje një bisedë që i kishte bërë Ergysi për në livadet. E ëma i tha: "Ruju prej ti, se mos të bën ndonjë prapsi dhe të nxjerr në prit." Ai është i poshtër, atë kujtohet se para një viti të ka thënë se ka marrë 3000 euro për të nxjerr dikën në prit. Ndaj të miturit, këtë dente u dha dhe masa e sigurisë arrest me burg. Por policia fillimisht përfshiu në këtë ngjarje dhe një person të tretë, 34 vjeçarin Edison Arazi, të cilin arrestoi për moskallëzim krimi. Gjatë kontrolleve në banesën e tij u gjetën 280 grama shash. Edhe Arazi doli përpara gjykatës këtë tente dhe u dha masa arrest me burg, vetëm për akuzën prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike. Burimet than për ABC se ai nuk është pyetur fare në lidhje me ekzekutimin e Mustafës, ndërsa vllai i tij ka mohuar që në banesën e tyre të jetë gjetur kanabis. Vllajim nuk ka lidhje hiç me këtë ngjarje, as për punën e vrasjes, as për punën e drogës. Edhe droga që është kapur shtatë në një banesë larg shtëpisë te i magazinit. Ndërkoj, gjukata e posaqme ka marrë sot vendimin në lidhje me ish prokurorin e përgjithshëm Adriatik Lala dhe ky vendim thot që a i do të dënohet me 2 vite burg. Gjithashtu, nuk i duhet të mbaj për 5 vite resht as një funksion publik në Shqipëri. Ish krye prokurori u shpall fajtor për akuzën e mos deklarimit dhe të fshehjes së pasurisë. Gjykata e posaçme dënoi me 2 vite burg ish kryeprokurorin e përgjithshëm Adriatik Lallën, si dhe për një periudhë 5 vjeçare, të mos ushtrojë asnjë funksion publik. Adriatik Lalla është ish funksionari më i lartë publik që dënohet në vendin ton. Gjykata e posaçme me kërkesë të SPAK e shpalli ata fajtor për veprën penale të mos deklarimit dhe fshehjes së pasurisë në 3 raste të ndryshme. Hetimi ndaj tij nisi në mars të vitit 2018 dhe përfundoi pas 3 vitesh. Veç dënimit me burg, GKKO vendosi edhe konfiskimin e pasurisë së tij. Bëhet fjalë për 4 sipërfaqe toke në rreth 22.000 metra katror, si dhe një shtëpi në Durrës. Këto pasuri do të kalojnë për llogari të shtetit. Dënimin me 2 vite burg, Lalla pritet të ankimoj në apel brenda 15 ditve nga zbardhja e plotë e vendimit të shkallës së parë. Seanca ndaj tij u ndoqi edhe nga përfaqësues të ambasadës amerikane. Në përfundim, ish krye prokurori nuk preferoi të jap asnjë reagim për mediat. Faleminderit. Fajtor, keni një koment zoti Lalla? Një koment ju lutem. Pak javë më parë, ish krye prokurori hoqi dorë nga gjykimi i shkurtuar, që mund të kishte ulur atij 1/3 e dënimit. Ndërsa më herët në seancën e mbrojtjes, ai kërkoi gjykatës ta shpallë të pafajshëm me argumentin se akuzat e prokurorisë janë të pabazuara. Fillimisht, Lalla u hetua edhe për pastrim parash e shpërdorim detyre, por këto akuza i ran dhe në gjykim shkoi vetëm për fshehje pasurie. 2 vjet më parë, Adriatik Lalla u shpall non grata nga Departamenti Amerikan i Shtetit.
Do të kalojmë tek të tjera informacione që kanë bënë me situatën e Covidit në vend, përkatësisht me atë të vaksinimit. Instituti i Shëndetit Publik ka konfirmuar pas disa ditësh se në vend po mbarojnë dozat e vaksinës kineze. Megjithatë, specialistët e Institutit të Shëndetit Publik i kanë qetësuar qytetarët mbi afatet e marrjes së dozës së dytë. Detajet i ndiqni në kronik. Instituti i Shëndetit Publik konfirmon pas disa ditësh kaos se vaksinat kineze janë drejt përfundimit. Aktualisht në vendin ton nuk po merret doza e parë e kësaj vaksine. IŠP sqaron se kur do të rinis ky proces për të gjithë qytetarët. Me vaksinën CoronaVac nuk po bëjmë doza të para, pasi duam të plotësojmë të gjithë ata që morën dozën e parë me dozën e dytë. Ky moment pushimi është thjesht sa të na jap kohë që ne të presim sasinë tjetër për të vazhduar furnizimin, sasi të tjera pritet të vinë, tashmë në shkruar dhe kontrata për 500.000 dozat e tjera dhe pritet vinë sasit e para, ku ne do të plotësojmë të gjithë këta që kanë nevojë për dozën e dytë, do të fillojmë sërish vaksinimet masive pastaj me dozat të para. IŠP sqaron personat që kanë marrë dozën e parë dhe se duhet të paraqiteshin brenda datës së vendosur në kartonin e vaksinës. Drejtuesja e këtij procesi thot se nuk ka vend për shqetësim për ata qytetarë që presin të marrin dozën e dytë të vaksinës, duke shpjeguar domethënien e datës së vendosur në karton. Njerëzit duhet të kuptojnë diçka, që ne japim referencë datën minimale si orientuese, pra asnjëherë përpara kësaj date, por mbas kësaj date në çdo kohë mund të bëhet vaksina doza e dytë në momentin që është e disponueshme. Për shembull, vaksina AstraZeneca thot nga 8 deri në 12 javë. Dhe studimet po tregojnë që sa më larg të bëhet, aq më mirë është. IŠP i bën thirrje qytetarëve që të marrin dozat e vaksinës, duke u konsultuar fillimisht me mjekun e familjes. Kjo për të eliminuar pritjen në radhë dhe për të informuar paraprakisht nëse ka apo jo vaksina. Aktualisht në vendin ton po kryhen rreth 8000 vaksinime në ditë, shumë më pak se para disa javësh, kur vaksinoheshin rreth 20000 persona. Ka një ulje rekord të shifrave të infektimeve me COVID në 24 orët e fundit në vendin ton. Janë shënuar vetëm 23 raste të reja dhe 2 humbje jete, përkatësisht kanë qenë të moshave 65 dhe 84 vjeç. Janë kryer në total 3093 testime për t'u theksuar se në Tiranë ka rezultuar pozitiv vetëm një person. Në 24 orët e fundit janë shëruar edhe 629 qytetarë. Aktualisht në spitalet COVID po trajtohen 68 pacient, nga të cilët 9 pacient janë në terapi intensive. Do të shkojmë në Kosovë, ka pasur shumë debate në Parlamentin e Kosovës, në seancën e kuvendit, e cila është shoqëruar me debate të ashpra mes opozitës edhe kryeministrit Kurti. Haradina e ka akuzuar si spion të Serbisë që sipas tij po e çon vendin në rrezik. Nga sala e kuvendit, ish kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka sulmuar kreun e qeverisë Albin Kurti. Haradinaj i ka kërkuar Kurtit të përgjigjet disa pyetjeve. A je i rekrutuar prej shërbimeve serbe gjatë kohës sa i mbajtë në burg? Pra, a mban Serbia diçka mbi ty me cilin të mban peng sot e kësaj dite? Pra, a është mban rrezik Kosova prej teje si i rekrutuar nga shërbimet serbe gjatë qëndrimit të në burg, apo nga shërbimtarë që ndëtëru me majt pushkën dorë me luftu për lirin e vanit. Do është deklarohesh një herë se qarkullojnë gjatë këto, edhe nga deklarimit e rabinë e luftu se i bëhe shpeng i shërbimeve serbe. Ish kryeministri ka kërkuar nga Kurti që të tregoj se qfar mesajesh po sjell për Kosovën nga vizitat në Bruxelles ditë dhe fundit. Kur shkon në Bruxelles, tregon atë lutëm, qka po i sjell Kosovës? Pra pytja e dytë, qka po i sjell Kosovës nga shkunit në Bruxelles? Kurti preferoi mos të përgjigjet akuzave të Haradinajt. Kritika pati edhe nga deputetet e Partisë Demokratike, të cilët deklaruan se kreu i qeverisë është kundër marrëveshjes së vendit me NATO. Vetë Kurti e ka cilësuar marrëveshjen si shkëmbim letrash, e cila vazhdon të jetë dëmshme për Kosovën. Unë vazhdoj të qëndroj propasoj që kam deklaruar në shkurt të vitit 2020. Unë nuk kam akuzuar sekretarin e përgjithshëm të NATO-s në lidhje me atë shkëmbim të letrave dhe nuk mund të kërkoj llogari prej tij. Por kam akuzuar titularin e atë hershëm të institucionit të Republikës Kosovës që ka vënë firmën në një shkres të tillë. E kam referuar çështje në prokurori dhe tash çështja i mbetet prokurorisë për trajtim. Marrëdhëniet midis Republikës Kosovës dhe NATO-s do të vinë duke u thelluar, nuk keni nevojë të bregosin. Seanca e sotme u shoqërua nga debatet e vazhduara, të cilat detyruan krerën e kuvendit Glauko Njufca
të ndërpres punimet për rreth 2 orë. Lajme të mira nga kultura, një tjetër pasuri arkeologjike është zbuluar në nëntokën shqiptare, bëhet fjalë për punimet që po zhvillohen në bypassin pranë Polonisë, që kanë zbuluar një varez antike, poshtë saj dhe një furë për prodhimin e ceramikës. Mendohet se kjo varez i përket shekullit të tretë përpara erës sonë, ndërsa gërmimet që po kryen janë jashtë territorit të qytetit antik të Apollonisë. Punimet për bypassin e Fierit nxorrën në drejt një vareze antike që i përket periudhës romake. Vareza i përket shekullit të tretë para erës sonë dhe është zbuluar jashtë territorit të qytetit antik. Një tjetër zbulim është edhe një furë ceramike, e cila mund të jetë ndërtuar rreth shekullit të 4 ose 5 përpara erës sonë, sipas specialistëve. Jemi në murin rrethues të Apollonisë dhe çdo gjë që kanë zbuluar arkeologët ndodhte jashtë këtij muri. Pra, jo brënda mure rrethuse, po edhe jashtë zhvilloi Apollonia antike, në fillim me furrat për prodhimin e ceramikës. Këtu kemi kanalin, një nga kanalet kryesor dhe që zbuluar nga arkeologët, kanë zbuluar urat, ajo që duket pas janë strukturat e urave të ndërtuar në fillim shekullin e 4 para erës sonë dhe e dyta në shekullin e 3. Këtu jemi pikrisht në sektorin më të rëndësishëm të varrezës romake, sepse varret janë dëldara në parcela, gjë që ndodh rrallë në territorin e Shqipërisë dhe brenda tyre kemi grupimet familjare, për çdo parcel kemi një grupim familjar. Arkeologun Eritan Ceka e konsideron zbulimin të një rëndësie të veçantë. Sipas tij këto gjetje zjerojnë hartën e qytetit antik. Pjesa tjetër do mbetet e zbuluar për t'i treguar vizitorëve që Apollonia u zhvillua për rreth 700 vjet dhe jashtë kufive të saj. Jeta e qytetit ka vazhduar 1000 sa vjet. Kështu që aktiviteti i qytetarëve të Apollonisë ka qenë i përhershëm. Këto zbulime arkeologjike i përkasin periudhave të ndryshme. Kemi një distancë 700 vjet depozituara prapa meje, cilët në qovë se nuk do kishin vepruar arkeologët, do ishte një histori e mbyllur. Momentalisht punimet për ndërtimin e rrugës së re që lidh bypassin me Apollonin janë ndërprer, pasi të survejohet dhe gërmohet zona me potencial të rëndësishëm antik. Koreografi i njohur me famë ndërkombëtare madje Gjergj Prevazi është rikthyer ose do të rikthehet në skenën shqiptare pas rreth një viti. Degradimi i marrëdhënieve në çift në komedinë franceze Këngëtarja Tullace do të vinë në koreografinë e tij përmes zhanrit dance theater. Me absurd pas një vit pauze nga pandemia, rikthehet teatri. Ne kemi shumë absurditete në jetën tonë përditshme, jo vetëm në shoqërinë, por edhe në marrëdhëniet njerëzore. Në këtë kuptim dhe mbi të vërtetën e madhe që një kohë gjatë e humbjes kontaktit me publikun, besoj që do ishte është më interesant dhe më atraktive t'i qasemi në një formë po themi marrëktuese ndërmjet një teatri absurd. Pasqyrimi një bote njerëzish që gjenden në udhkryq, sepse nuk mund të komunikojnë më as me veten. Ky është thelbi i komedisë të UNESCO-s Këngëtarja Tullace. Këtë herë vepra flet për publikun shqiptar me gjuhën e dance theater. Koreografi Gjergj Prevazi ka përzgjedhur dy çifte të moshave të ndryshme për të pasqyruar mungesën e komunikimit dhe kthimin e bashkëjetesës në mashtrim. Faqja është ndërtuar kryesisht mbi marrëdhëniet e dy çifteve Smith dhe Martin, të cilët atmosfera e cilëve përthyet në fund me prezencën e një personazhi tjetër që është Zer Fiksi. Të dy çiftet, si thua, kanë përqasje me përditshmërinë tonë. Unë kam vështruar si dy çifte që përvajsojnë dy breza të ndryshëm. Të parët le të themi brezin e tretë dhe të dytët brezin e rinisë së sotme. Njëkohësisht marrëdhënia është ndërtuar në atë mënyrë ku i referohet, e cila i referohet realitetit tonë. Në këtë premierë janë miksuar elementet e teatrit me muzikën dhe sipas koreografit është pasqyruar me elemente bashkohore të shoqërisë shqiptare, e cila përçon aktualitetin e veprës së shkruar në vitin 1950. Shfaqja nuk kufizohet thjesht dhe vetëm në veprën e UNESCO-s, por ajo është inspiruar nga UNESCO, nga ky tekst, dhe si thua varion mbi temat e tij për të arsyetuar për te i kësaj. Skena do jetë
e përbashkët për ata të cilët aktrojnë, por edhe për spektatorin. Pse kjo zgjedhje? Bashkëngjitur dhe kushteve në të cilat ne bëjmë shfaqjen, pra protokollit të Covidit e kështu me radhë, por kjo shfaqje është konceptuar si një shfaqje kamertare, një shfaqje dhome, një shfaqje e vogël, e cila e do publikun afër. Premiera këngëtarja Tullace vjen për spektatorin pas një viti mungesë shfaqjesh si bashkëpunimi i teatrit të Metropolit me Albania Dance Theater Company. Shfaqja do të mbahet këtë fundjavë në ambient të hapur të skenës amfiteatrit pranë Universitetit të Arteve. Ky ka qenë lajmi i fundit për radarin e kësaj të enjte. Kemi ndjekur bashkë të gjitha zhvillimet më të rëndësishme të kësaj dite. Nesër do të takohemi përsëri bashkë, është i njëjti orar, ora 19 në këtë studio në ekranin ABC-s. Natën e mirë.